Dhe krejt në fund të top aksioneve në asistin e 400 jubilar, Shirko projektilin e lanson, Arber Berisha fluturon, por të Musiqi atëron. Arber luftën e vazhdon, hopa, dy lojtari mashtron, por për sëri, Wade jateron. Të Musiq dhe Wade me këte double forcion në vendin e parë sonte përfundojnë dhe natën e mirë na dëshirojnë. Shihëmi javën e ardhshme.